Një vit burg vendosi gjykata e Fierit për kryeinspektorin e bashkisë Divjak. Ai u dënua me kërkesë të prokurorisë për veprën penale shpërdorim detyre pasi lejoi ndërtimet e paligjshme. Hetimi ndaj zyrtarit të lartë të bashkisë niste në vitin 2021 ku rezultoi se ai gjatë kohës që ushtronte detyrën nuk mori masa për të barandaluar këtë aktivitet të paligjshëm. Kjo pasi nuk ka paraqitur pranë organit të akuzës asnjë kallëzim për rastet e konstatuara në kundërshtim me ligjin. Këto veprime sipas organit të akuzës kanë sjellë dëmtimin e interesave të ligjshëm të shtetit. Kryeinspektori nuk përmbushi detyrën dhe për këtë arsye u mori pandehur. Pasi u njoh me provat e paraqitura nga prokuroria e Fierit, trupi gjykues vendosi ta dënojë me burg kryeinspektorin e bashkisë Divjak.